إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Të nderuar vëllezër, Allahun subhanahu wa ta'ala e falemenderim. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Dhul Gjelal. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin edhe trasojnë rrugën e Muhamedit Mustafa deri në ditën e gjykimit. Ajo që ka ndodhi në xhuman e kaluar në Paris është një tmerr të cilën e kanë përjetuar më shumë muslimanët se sa jo besimtarë. Dhe ajo që ka ndodhur atje nuk ka dyshim se s'ka të bën as pak me Islamin. Vetëm se në qoftë se dikush i bën këto punë, këto i bëjnë më shumë dëm Islamit se sa çka i bëjnë dobi. Nga se Allahu subhanahu wa ta'ala edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në përmjet haditheve të ti në kanë treguar se Islami është fe e paqes dhe e mirëkuptimit. Andaj në shumë raste Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pa edhe Allahu subhanahu wa ta'ala kanë ndaluar nga vrasja e njerëzve të pafajshëm. Andaj në qëfë se muslimani vret qafirat, pabesimtar të cilët nuk i luftojnë muslimant, kjo është ndaluar me Islam. Një ashtu, ma e keqe të keqe është se në ato vende ka pas edhe musliman. Në të njëjtën kohë, nuk është vetëm puna e Parisit për të qa, mirë po është për të qa dhe puna e Siris. Nga në tjetër kemi 300.000 Sirian të vrahë. Kemi qështë në Irakit, kemi qështë në shumë vendeve islamit që ka ne pikse parit duhet të solidarizohemi me ta edhe bota të ndale këtë luftë të të mërshme që ka bëhat në lindjën e mesme. E si do qëftë, shqyquar nga aspekti islam, në qëftë se e shtim në kornizat e islamit, sa tolerohet muslimanit të vret, muslimanët, jo muslimanët të cilët nuk kanë faj, kanë dohet në ato momente, këtë islami e ndalon vrasjen e njerëzve të pafajshëm, njashtu edhe logjika e shëndosh nuk e pranon një gjënë të tilë të vrasish njerëzit pa kur farë faj. Një ditë për ditë është pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem i vinë disa besimtar të cilët kanë hekë shumë prej mushrikve të Mekkes. Dhe i dim se çfarë tortura u është bërë muslimanve në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj çdo njeri prej nesh kur lexon për Islamin, lexon për jetën e pejgamberit alaihi wasallam me vërenë se kjo çka po ndodh sot, disa të cilët e bëjnë në emër të Islamit, janë shumë larg Islamit. Kemi shumë shembuj për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që kanë vërtetuar një gjë të tillë. E një prej tyre është kur sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e panë se torturohen shumë nga pabesimtarët. Edhe i thanë, oj, dërguari Allahut,
luta Allahun subhanahu wa taala kundra këtyre mushrikëve. Luta Allahun dhul xhelal të shkatërrojë këto. Mirpo qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë vetëm të prishet, vrase edhe të bëhet punë të këqija. Qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë të nxjerrë njerëzit prej errësirës së dunjas në dritën e Islamit. Andaj pejgamberi alaihi wasallam ju thot sahabëve inni lam ubath la'anan wa inma bu'ithtu rahma. Unë nuk jam i dërguar mallkues. Se kur e mallkon do kënë këtë nxjerr për rahmetin të Allahut subhanahu wa taala. Mirë po jam i dërguar si mëshirë për gjithë alemin. Një ashtu të njëjtë rast e kemi në një luftë prej luftrave pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e ka pa një grua të vrarë dhe ka thënë ma kanat hadhihi li tuqatil. Nuk është desh kjo të vritet. Kjo tregon se sa ferr ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe kret kjo që ka ndodhur ju bie një plus armiqve të Islamit, ndoshta kret ki mund që është derdh në për Evropë apo në vende të ndryshme për ta përhap Islamin me një gjest të keq na i prishin kret surën apo na i prishin kret fotografinë e Islamit. Andaj është obligim i dietarëve, i nxënësve të dijes, i hatibave atinë të cilët i kanë në dorë hutbet e xhumas, t'u shpjegoj njerëzve se kjo që ka ndodhur nuk ka të bënë me Islamin. Islami është krejt diçka tjetër, ajo që ka ndodhur është diçka tjetër. Bile nuk dihet edhe se kush i bën këta gjëra të tilla, por ne lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu dhul xhelal të na mbron neve muslimanëve, të na ruan prej sherrit të pavesimtarve dhe prej sherrit të munafikëve dhe prej sherrit të disa mendjeletëve të cilët pretendojnë se janë muslimanë dhe bëjnë punë të cilat nuk kanë të bëjnë me Islamin. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha al-'azima li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، فإنما حصل الجمعة الماضي في باريس من تفجير وقتل الأبرياء لا أصل لها في الإسلام، فهذا عمل قبيح وذنب عظيم وتعد لحدود الله لا يقره دين ولا عقل صحيح. ولنعلم الجميع أن الله سبحانه وتعالى نهى عن قتل الأنفس، فقال الله سبحانه وتعالى: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ويتبين من الآية أن قتل الأنفس المعصومة جريمة كبيرة، وعلى التالي فيجب على المسلمين الحذر من هذه الجرائم العظيم، وأيضا يجب على الآباء خاصة تعليم أولادهم منهج أهل السنة والجماعة، فإن أكثر هؤلاء الذين يفجرون هم من صغار الأسنان، فهذا يدل على إهمال تربيتهم. ويجب على العلماء والطلاب العلم والخطباء أن يبينوا للناس منهج الخوارج وأن يردوا على شبه المضلة ويبينوا الحق بدليله، وليعلم أن هذا العمل لا يفيد شيئا للإسلام والمسلمين بل يضر المسلمين جميعا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.